Kjo është moderatorja që pritet të zëvendësojë Bora Zemanin në emisionin e Dashurisë. Pas dy sezoneve Bora Zemanin është larguar nga roli I prezantuesës së programit të Dashurisë, siç po flitet moderatorja. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ka do të marr një tjetër emision që nisë së shpejti në Top Channel, Dancing with the Stars. Ndonë se po ashtu po flitet se vendin e saj në programin e emisionit të dashurisë do të zërë Dojna Mema, e cila momentalisht është në pritje të ëmbël. Të dyja lajmet mbesin në kuadrin e thashëthemeve pasi deri më tani nuk ka asgjë të konfirmuar nga asnjëra prej vajzave të ekranit.